Zakon është goja të lumtë. Të lumtë goja. Të lumtë goja. Ajo është institucion. Është një grua e çelikt që me zërin e saj mësoi disa gjenerata, jo vetëm një, se si të dashurojnë atë dheun, veten, familjen. Gruaja që bëri disa herë revolucion kulturën shqiptare, para e pas luftës, dhe jo vetëm. Është një gur i fortë në temelet e këtij shtetit. Është një kala e vërtet në ruajtjen e Shqipës deri në Amerikën e Largët. Është një kolose e këngës dhe e gjuhës shqipe. Rrallë herë si sot kam nderin që t'intervistoj, të pys atë që dua di, një idhull timin, shkurte Fejza, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se gjej. Mirë se gjej Adelina dhe faleminderit për këtë fjalë kaq të bukur, shumë të zgjedhura që mbanën me uni pak absolutisht të vërtet, po shumë faleminderit. Falenderoj dhe me shumë kënaqësi jam përgjigj ftesës tënde. Shumë e vërtet. Shkurte, gjithmonë më ka interesuar me të pyet cila është fëmijëria e Shkurtës. Fëmijëria ime është sikur e një pjesë të madhe shumë vajzave shqiptare në atë kohë. Fëmijëria ime pa telefon, pa internet. Si ishte, se tash e kemi harru. Edhe pa televizor, besa se edhe më vonë kanë ardhë kardhë dhe televizori tek na, si familje, si edhe si rreth. Po, e shoqënuar me libra, me ajër të pastër në fshat atje, me shoqëri të mirë, me kum pas prind shumë të mirë, të cilët ende vazhdoj me një për mallimin për ta, sepse ikën të ri. Edhe me shumë motra, me
7 motra, jemi 2 vlazën i kje. Qëpar knaqësi? Dhe knaqësi, knaqësi shumë, për sidomos kur i sheh mirë. Sepse në rrasë se ka në shqesim, se pas ta edhe ty të prishet pak, mirë po falë Zotit jemi të gjithë, jemi me familje, të gjithë jemi mirë, se cili me halët e veta, po jemi mirë. Jeni mirë. Kjo është. Fundja, kjo ka rëndësi, besajon. Tregom shkur të kur edhe ku e ke këndu këngën e parë, sepse pak, shumë pak dihet për këngën të ndetë parë. Unë kam kërku mirë, por nuk kam gjithë asgjë. Po me thënë të drejten këngën e kom këngën time të parë. Nuk të di, sepse unë prej klasës parë kam fillu vështë këndoj. Në për manifestime shkollore, kur organizoheshin, pastaj në gjdo fest komtare dhe fest kur më lidheshim në këndoja. Mirë po, konga ime pare, cila është shënua në përmjetë radio televizionit Prishtinës. Për këte pëtë? Është viti 1974, konga për heroin Vojo Kushi. Kjo konga është regjistrua, sepse në atë ko organizoheshin emisioni Bujku. Bujku edhe për shkak të rrethanave, si duket edhe për nështëta dhe kushtëve matë mirat në fshatë tonë është organizua jo, përshkak se dhe egziston të një shëqëria jo në afërdita në atë kohë, kishim edhe muzikantë dhe gjithë, dhe më thënë, ishte një shëqëri mjaftë aktive, mas nejtë të gjitha të arriturat, të bujqësore edhe në gjitha sferat e komunës Suharikës u organizua në fshatin tonë, në 74-ën, edhe këtu mua më dha rast të këndoj. Për herë të parë. 74. 74. Prej atëherë, dhe me thënë, nuk këndojlim. Intenzivisht, me thënë, drejtën mos jem nalë. Ka pas periuda shumë të shkurta, për mirë po jo, nuk jem nalë asi herë. Bile shpeshe pjus vetin. Qysh është e mundën? Shkurt, cili ka qenë personi familjari ma për kras për karierën të ndë, në familje, kur ishe, prapë po flasim, kur ishe e re, kur ishe një vajst. Po, për krasit më të mëdhaj, të mitë kanë qenë printë e mi. Apo? Ka qenë nana ime edhe baba im, të cilët nga që më dëgjonin shumë të këndu në për shpi, pa edhe kishin dëshirë që zëri im të ndigjohej edhe më gjallë. Si duket edhe ju pëlqeja se më kishin vajzë. Edhe ata gjithmonë kanë insistua. Pastaj, shumë herët u njofta me Hajrushin. Apo? Se jemi të një pshative që. Edhe pastaj Hajrushi ka qenë edhe insistua, se shpesh herë dhe dhe me thonë rëthonat të atëhershme, nëjëherë nështëta jam step të thjesht, mirë po Hajrushin nuk ka ikdur asë njerë pavarësisht situatave, dhe gjithë mund ka qenë shtytës për unë që të vazhdoj. Qëfar fati, një zëj mrekulueshëm që e bekoj gjithë Kosovën, kishte nanën, babajnë dhe burin për kras për këtë karierë që është monument sot. Po, i falenderoj, unë edhe gjatë gjithë jetës dhe tjetoj krenare me vlerat njërzore që kanë pasë printë e mi. Mirë po dhe të shfrytëzoj rastin të falenderoj dhe Hajrushin për punën e palodhshme që ka bo krahmeje gjithmonë. Në ditë të fështira dhe në të mira gjithmonë kemi qenë bashkë. Po besoj që gjithi kemi bërë Hajrushin, sepse punën kryesore ka bërë taj në këtë pjesë është mu më duke të shumë e fështirë është ajo pjesë. Ka ka ndiku shkurt mas shumë ti që të zhvillosh këngën patriotike, sepse ti e ke një akcent dveçantë në karierë në këngën patriotike. A kanë qenë rrethonat, a kanë qenë kultura familjare? Po, fillimisht unë mendoj që edhe edukimi familjar është ai mbi të gjitha që njeri u formohet. Mirë po kanë qenë edhe rrethonat në atë kohën e brezit tim, pastaj përsaktimi ideor thjesht ku qka donë ti me kontribu në këtë munges lirije, në këtë luft që po zhvillohesh
në atë kohë. Edhe to kanë qenë rrethonat, sepse jo vetëm unë, për në përgjithësi brezi edhe në atë kohë ka qenë frima e tillë, që se cili që mund bënd të diçka, qoftë në artë, qoftë ku dhe qoftë, bënd të për të miren e vendit, sepse Kosova ishte me një rrethon jo të mirë politike. Do me thënë, ti e ke pa kështu, nëse mund të kontriboj, do të kontriboj. E se jo gjithë e kam pa kështu, pra ndaj po më fascinon kjo mënyrët me nduarit, që nëse mund të kontribosh, atëherë mos e kurse vetën. Ku dhe qoftë, ku je maj miri, aty kontribo për vendin tënë. Unë falë zotit e kisha zanin, edhe kjo ishte forma ime e vetme që unë mund të kontriboj për Kosovën. Edhe të thash, dhe më thonë, ishte brezi, ishte përcaktimi ynë që të punojmë dhe të këndojmë dhe në gjitha format për Kosovën tonë ta kemi të lirë, ashtu si që tash po e përjetojmë. Si ndodhe. Zonja Shkurt, a është e vërtet që keni mbajtur burg, keni qene burgosur për shkak këngës suaj? Po, unë jëmë dënu me burg për shkak të këngëve të mija, të cilët i quanin sepse ishin të rrezikshme, se indokrinonin rinin me nacionalizëm. Kështu ishte një farë termi. Po, ekziston të ajë termë, deri vonë është. Edhe më dënuan mua, po dhe Hajrushin. Ishim një grup që na dënuan në fakt, mirë po, kur erdhen mua me marë me thënë drejten, unë isha në Prishtinë, pas taj e morën Hajrushin herën tjetër, kur erdhen sepse dy prindet mund të talinim familjen, kisha fëmijën, edhe nuk bënte me ligj, ishte ndaluar që të dy prinderit të shkone në burg. Pastaj filloj lufta, filloj, si më thonë, thurja e Jugoslavis. Pastaj, kur erdhen prapë, unë veç më marë prapë, unë veç isha gati me linë Besionën. O, zë! Edhe kështu që... O, do me... O, kështu që Besionë a ra dhe unë ishë pëthova burgut. Mirë, Besionë a meriton diqka për këto. Një dhuratë mabë nga mami. Hajrushi e mbajti, kurse unë jo. Hajrushi ti ka ra hise, shumë ma shpesh me shku ka dy mujë kështu me u freskua, për shkak të kongëve të mija, mirë po të ashi na e zgjodhëm edhe kjo ishte ajo që. Po, dhe më thonë, Hajrushi ka mbajtë burgu? Po. Oke, ku shumë ide e mirë shkurtë, do shme të regu qyshe. Po, bëjsh ako, normalisht po, imaginonin qëfar kohë ke kriju diçkat pa përsereqme në një kohë ku për veprën tënde rizikohej familja me burgë, do me thonë, so alus zotin që të egzistoj të dikush, s'paku kjo vullnet, sën. Në atë kohë ishte atmosferet tjilë, njerëzit burgovës ishin me dekada, pastaj ishte një keqë përdorim, një dhunë e madhe e Serbisë të populli ynë, edhe kjo kishte në zitje në vetë pastaj, edhe ishte rinia, ishte brezi rinor që edhe s'pysin. Po, reakcion, po. Shkurtet je praktikisht krijuesja e revolucionit kulturor të viteve të 90-ta në Kosovë. Tregom, e ka një feks dhe veçant, një videoprojekt i yti që kishte, për mendimin tim, ishte një videoprojekt që asë një këngë nuk mbeti pa u bërë hit aty. Dhe dëgjohën edhe këndohën sot e kësa e ditë dhe se cila është ma e bukur se tjetra. U flasë për videoprojektin, ku është kjo kënga që sa po e dëgjuam. Pastaj është mbahu nënë nëse zgatoj, është edhe ajo këngë e tjera e tjera. Është dikun 91, nëse zgatoj. Si lindi kjo videoprojekt, e kujt ishte ideja, si u bë? Sëpse është fascinant, unë e kam shikuar me qindra herë, e shikoj ende, nuk mund të kuptoj, sëpse nuk jep aty asë një shenjë që ka shumë vujtje, e unë e besoj që ka pas
Si shtot popull e hi e ka për mu realizuaja? Është vërtet, sepse prapo kthehen të rrethanat që ekzistonin atë kohë, ishte një atmosferë shumë e rënë në Kosovë, edhe gjithë se cili e kishte vështirësi thjesht edhe në vështirësoj edhe frimarja në venin tonë, ju i një konë të ri, ose si një konë fare në shta. Mirë po, këto konë të unë ka në rjedhë shumë natyrshëm, sepse unë u përcaktova për këtë temë. Pastaj nuk isha unë tash me hulumtu edhe se cilën temë dhe ta marë. Unë do t'i këndoj Kosovës. Unë në përmjet Kosovës mora si detyrë thjesht që thjesht t'i bëj njerëzit brenda dhe jashtë vendit t'a duan Kosovën në përmjet kongës time. Edhe kjo ishte ajo që edhe silë të rezultatë, sepse gjithë shka ishte e sinqertë. Bëhej me zemra. Nga zemra. Më thënë, jo për shkak se kërkohi në fakt. Edhe kërkohi, mirë po e kisha me gjithë zemër. Po, se vrejhët që është bo me zemër. E kisha me gjithë zemër, sepse pranohi atë shumë, përqafoshin atë shumë këngët e mija. Pastaj në rrugë, në gjithë kun kër i takoja njerëzit me lotën në sy, e mërnin si edhe inkurajim. Po, kanë qenë inkurajim. Këngën time në ato rrethanat cilat jetonim. Po, qka është specifike në raport me shkurt e fejzën është pavarësisht se ke pas qindra hite, asë njerit nuk ju ka zbe me kohën vlera për kundra zi. Ato sot njën shumë të mëdha, edhe në kohën e digitalizimit, shkurt e fejza vetëm sa vjen e bët me madhe. Kjo është një specifik në raport me ty. Nuk e di, jam shumë e kënaqën, po kjo është zemra jo që fletë. E ke bo sinqertë, e ke bo me zemrë. Po, e ke bo shumë sinqertë edhe gjithë shka që bëhet me zemrë, e ka jetën shumë të gjatë. Po, mendoj unë edhe letë ju shërbej kjo edhe artistave që vinë masnesh, që gjonat dhëtë më bo në mënyrë shumë sinqertë dhe me shumë dashuri. Kur ti i punon ato me shumë dashuri edhe të shpërblehet në atë formë. Kur mund të flasim shumë për karjerën të ndëmirë, po dy gjëra janë evidente, po flasë nga eksperienca personale, nëse ka person që ka arritur të ruaj kulturën Shqipe, si në Kosovë, ashtu edhe në diasporë, një nga ata jeti, nga ata persona që e ke ruajtur, e ke kultivuar, nuk po flasë vetëm për këngën, asë vetëm për gjuhon, po komplet, të me thonë aty hynë kultura, sepse ashtu e ke zhvilluar këngën që të frymon të Shqip, komplet kënga. Qka është interesante, është edhe sensibilizimi i diasporës. Ne nuk ishim nevoj të bënim komunikimet gjata me diasporën, sepse ishin kushtet se ishin nuk ishe mundësi telefonimi e tjera e tjera, mirë po me një titull të shkurt e fejzës ti merësh e vesh me ta, dhe kjo ishte... është fascinuse, po, me të vërtet, po, sepse ku di unë ja thaj e diku në telefon titullin e një kënga, e din të komplet një filozofi që po ja dërgoj e ti një mesaj, pra, kjo është fascinuese, dhe gati e pabesuesh me se sa ke arrit ti në qeliz, me mbrojt, me kultivua dhe me rujt në një kohë, aq pa kohë, le të themi, sa qmime i ke, për ruajtjen e kulturës Shqipe edhe për sensibilizimin e diasporës. A ki diçka, a ke marrë diçka, e është për bly? Apo i ki vetëm zamra tona? Këtu më mjaftojnë. Mirë po kam edhe vlerësimet e cilat i qmoj shumë dhe për mua kanë rëndësit jashtëzakonshme. Unë kam i edhe vete the se ka nga sa fuqi ka për me jesht një kong 3-4 minutë që dhe më thonë sa e fuqishme është më renda sa i ka atë dhe dashunie, historie, gjithë dhe gja. Unë kam shumë mirë njohje që kam marrë nga gjithë dhe shëqat e cila ka funksionu në atë kohë në diasporë. Me shumë respekt, me shumë dashuri, kam marrë mirë njohje të shumëta. Mirë po, ka marrë edhe vlerësime, më vonë, ka marrë vlerësimin
mjeshtër i madh nga presidenti, ish-presidenti i Shqipërisë, kam lexuar për këtë, zotri Bujar Nishani. Pastaj kam marrë edhe një vlerësim, vlerësimi presidencial i meritave nga zonja Atifete Jahjaga, ish-presidente e Kosovës. Dhe për mua është një kënaqësi e veçantë, sepse ishte hera e parë që po marr vlerësimin nga shteti yt. Shteti im, dhe kjo ishte për mua një dhe mirënjohje edhe vlerësim edhe gëzim, që puna ime shumë vjeçare u vlerësua. Kjo ishte për artistin ka rëndësi shumë. Ka shumë. Se gjithaj e punë pastaj duhet marr edhe vlerësime. Të bësh një rezum. Kam edhe një vlerësim që shumë i veçantë. Në vitin me 17 të shkurtit të vitit 2016 në Bronx të New Yorkut ka qenë dita e shkurtë e fejzës. O, dita e pavarësisë. Shkurtë më shkurtin nëse zgavoj po. Një vit më ra pavarësisë. Po, edhe nga... Po, unë besoj që ne duhet ta kemi jo Bronxi. I në atë kohë i Bronxit, Zoti Diaz. Më thënë kjo, ka qenë diçka shumë e jashtëzakonshme për mua. E jashtëzakonshme. Edhe sigurisht se shkruhet në historikun e këti vendi atje që kjo ditë është e imja. Zonja e zotri, midis disë Bronxit, dita e shkurt e fejzës me 17 shkurt 2016. E na ende nuk e kemi ditën e shkurt e fejzës. Le duhet ta kemi. Shumë specifike, shumë interesante që mu më boni me uni. Sepse Amerika është më e madhja në botë, din mi vlerësu njerëz. Din mi vlerësu. Më ka emocionu jashtë zakonisht edhe... Unë e sot e kom ditën e shkurt e fejzës, dhe jam njeri më i lumtë të në botë. Është e pamundur të bësh një rezume me top këngët e shkurt e fejzës. Kur po përgatis në emisionin, fillova të kërkoj edhe se cila më dilte ma top se tjetra edhe... Thash, okej, unë duhet bëj diçka që ti ndaj, edhe ndava disa momente që kanë vlerë sentimentale për mu, që më lidhin me momente caktuara njëtën të me, sepse ti ndash njapin mu kujtime, edhe i kemi, do t'i shohim tash në ekranin e madhë, shkurte, nëse të pëlqejnë, komentomi pak ma vonë, nëse të pëlqejnë, leke, ose më në shkurush. Pia heu more me të bushtrume, se ju trollit heu se pot pretara, rrë ju dal more heu se pot kupë fara, ne dynja more heu si bol murope, që ja pam shërdin heu more kësa Europe, në të në i marun heu more djem të rije, Kosova ka pas i fat keq në udhëheqësi, si dhe mos pas luftës. Para luftës ka qenë regjimi serpe, pas të i shkoj si shkoj, mirë po pas luftës, unë mund të them kështu djemët matë këqi, që i ka veni janë në elitën udhëheqësit Kosovës. Në vjenë shumë keq që po e them, por në bas të asaj që shpo zhvillohen gjanët, në bas të asaj që asni herë gjytetari Kosovës nuk është një knaqën me asni veprim të vetëm që bëhat atje. Nga leadershipi. Nga leadershipi. Nga 1979. Dhe mënë atjeve me njoftë me një emision, shkurtja ka qenë një gjerim të televizionit Prishtinës. Dhe nga që gjerohe aty, në shumë atëm isha student në atë kohë dhe shkojmë me për cjellë gjerimet se qka përbohet, qka përndohet. Edhe masat i gjerimit filloje njoja jo në shtu pak ma afer.
diskurs ka kemë, në thonë. Krejt emocion. Fillim e mbarim. Krejt emocion. Konga e parë ndal një hera e burri dheu. Kong që edhe sot kërë ndigjoj mbushën sytë me lotë, edhe fatkeqësisht që e njojta pëndodhë, e njojta thjeshtë, dhe më thonë shpërngulje, ikje për jatë dheu, dhe më thonë në gjajshëm si kur në vitin 90, kur është realizu kjo, nga Mega Medium ka qenë një, po. Edhe regjisori Isa Qosja, edhe nga që shpërngulëshin masovikisht, sepse meten pa punë, rrethonat politike, njeriu me gjithë atë duhet të jetojë të haj, edhe ike njerëzia u zbraz Kosova. Këtë tekst, kur më ra në dorë, si kur mi plotëson të gjitha to kërkesat e mija për rrethonat që ishin kriju në atë kohë, edhe e këndova, po për Zotën edhe sot, nështëta më duhet me lënë në mos me ndigju krejtë, ose se më banë shumë emocion dhe më nxerë lotët, sepse jetë ajo në gjithë dhimbje. Vetëm dhimbje. Vetëm dhimbje. Vetëm. Luft, përsekutim, dhimbje. Unë nështëta i takoj një brezit të tilë që ka përjetu një gjithë tilë, po unë së poshdi. Nuk e di. E tha, edhe në një pjesë aty të shkëputur nga intervista, e thashtë edhe, derisa po e shikonim, je një nga njerëzit më sinqertë edhe në deklarime, që kam pa në show biznesin e Kosovës, edhe kjo të bën një madhështi. Shkur ti ke kënduar, djemve në Amerikë. Kjo këngë, për mua jap një farë profecie, ka do të ndodhëte, sepse më voni shtetë, saksisht shtetet e bashkuarat Amerikës, ato që na bën shtetë neve e na i dhanë, gjitha këto që i kemi sadë. A betësh e vetëmja që i ke kënduar specifikisht kësa i teme, a ke pasur ndë një informacion? Që do të bën shtetë jo në shtetë falë Amerikës, apo si? Apo ishte instikti edhe atëherë kështu? Nuk e di pse... Jo, paka shumë, po i shfletove historinë shqiptare, dhe më thonë t'i eshe që saher në momentet më të fështira që ka pas Shqiptaria, dhe më thonë është Amerika jo që ka shpëtu këtë vend, edhe bile shpeshur mendoj që nështë ta Zoti ka dashë që na me egzistu edhe në përmjet Amerikës në ka shpëtu. Kjo gjo u vërtetu mas në edhe gjatë luftës fundit në Kosovë, kur i kem krejtë dhe deshti Zoti dhe angazhimi Amerikan, ne u rikëthujem prapë. Dhe nuk ka qenë shumë e vështirë me ditë, se shpresa e vetme është miqësia me Amerikën. Për shqiptarët kjo është ajo, në tokë. Në tokë, e lartë. E lartë nuk e di. Pas taj unë e kom pasknu edhe një kongë bile që më zonë për të madhe, se nuk e kanë vlerësu shumë si kongë e nivellit, ku thuhët Amerikë, Amerikë, për shqiptarët djele dritë. Më vone ku bërë. Bili kanë pashkru disa që me demek që... Po unë së lodhë shahic. Po, ta man puna më lodhë shkur të feza për. Se ka nivellin kjo kongë e tjera. Po unë me qaqë dashurije, kom kënu vërë pëse... Me një farëfurme e falenderoja Amerikën për gjithë angazhimin që ka bërë. O që mështin e me mësu për mesh me digju tash, po normalisht, sepse edhe une e kom gjenje nga një herë që jemi pak mos mirë njës. Ndoshta jo populli, po s'pa ku me djumet i kemi shpesh mos mirë njës. Kjo nuk duhet me ndodhë për Zotën, njëriu, mirë njohi është vërtyti maj nalt i njëriu edhe i një populli. Pra ndaj duhet ata që ta shtrindore në momentet më të fështira, duhet ta si herë më së mi herru. Po, po rral kush e perceptone dhe... E zgjasin dorën për me të ndimu në fakt, se jo... Po, mu do këtë që the e po dhe, ashtu e the. Nuk e ke lanë shkurt anash kongën e dashnis as një herë. Me gjithë këtë karierë, me gjithë ato aktualitete që kanë ndodhë, në Kosovë, në muzikën të ndetjera, atjera, ti nuk e ke braktis kurë, dhe kjo është fascinante.
Cila është një kongë jotja që fletë mas shumë të për dashnin me Hajrushin, se po më Hajrushin të dhe nuk mi mës me përmen Hajrushin, sepse e keni një dashnin që e kanë lakmu gjithë. Thuat një farë mendimi në alë që në botë njërëzit vinë për dashunisë. Dashunia është shumë dimensionale, dashunia për vendin, dashunia për... Në këtë rasti po më pytë për Hajrushin. Për Hajrushin? Edhe Hajrushin i kom të du. Më vesh Hajrushin që të po më interesë. I kom dy kongë të cilat kryesisht janë, do më thonë, për Hajrushin. Për Hajrushin. Ka qenë i kongë Gjilli jetësime, një kongë shumë e mirë. Edhe së fundi i kom bë një kongë Fati. Është shumë e mirë. Të dyja, do më thonë, i kushtohën Hajrushin. Qënëse... Pas ka edhe kështu shkurt e Feza, peshet një qika, e jo mu po vjen marre, mu kështu, mu ashtu. Shkurt, a e kemi ndigju këto Fati, apo pritet dalë? Jo, ka dalë vitin e... A ka dalë? Okej, më duhet të ndigja edhe këta une për intervista tjera që kome të lëshun qaftar. A ki ndo një ide sa qmime i ke dhe a merë rogën nga shteti që një artiste e kalibri tënë, pa tjetër se do duhet mërte? Edhe ma heret që bisedum, do më thoni ishin qmimet e mija, mjeshtëri madhë, merita presidenciale e... Do më thoni medalja presidenciale e meritave, po, nga dy presidentet, Shqipërisë dhe Kosovës, dhe vlerësimet pa numërta, mirë njohjet pa numërta nga njerëzit, nga shoqatat e ndryshme. Ama numërin nga rancedin, po, nuk e di, mirë po... Nuk marrë rogë. Jo. Jo, asiherë nuk i kam trokit në derë këti shteti. A du është me trokit të, sepse normalisht jo? Sepse gjithmonë ka mendua që ka të tjerë që duhet me i regullu, dhe vetë kam qenë shnosh, falë zotit, dhe kam qenë në formë. Falë zotit e jo falë shtetit. Edhe kam punu, do me thonë, dhe nuk kam pasë nevojë. Edhe komendua si gjona që kujnë meren dhe kush ka nevoj këta ka njerë e prishin e rani në marshën për leti. Oso aero prisha i rani, më i shkurt. E jo, nuk hë për hë, unë veç falenderoj Zotin që egziston këj shtet me shumë sakrificë, me shumë gjak. Nuk komendu hala me i thonë në këthej, se edhe ka artistat. E, po të ashti. Edhe pse artistat janë një tull shumë e rëndësishme në krijimin e shtetit, por nejse, hajse bëhet nëherë. Je nëna e Gresa Behlulit, një vajzë cilën kam një konsiderat jashtë zakonshme për të dhe sahere shopë për jetoj diçka të qudishme të bukur. Është një nga këngëtarët më të shquarat gjeneratës vetë, po sa qërishë muzikën populore dhe kjo nuk kontestohet pavarësisht se si e perceptojmë ne a gjelëzojmë Gresën, pëse ajo që i ka shkurëtë se si e me na aqysh. Qka do e këshiloje sot Gresën, kur edhe ajo ka karierë, kur edhe ajo i ka hyrë rrugës këngës, sepse e ka në gjakë fundi-fundit e s'ka ka shkanë, sot qka do e këshiloje? Gresa... Unë e falenderoj Zotin se ka talent, ka një zërë shumë të mirë, që më banë më një komod nga jo që ajo ka zgjedhë. Sëpse me zërë nuk shkojmë të sene. Jo, Allah, ta është përshkojnë edhe me autotune. Po të manë kuqen që është aknon Gresa, kërko shumë botësën të aknon mendimi ja. Falemderit. Unë gjithmonë kam bisedu me Gresën, sëpse duhet të kryoj identitetin e saj, duhet tjetë original. Mos kopjoj, mos merë parasysh kush që ka banë, po ajo letë punoj që ajo tjetë një lider për brezën e vetë, sepse të tjeret që ka të kopjojnë, s'ka gajle, ti mas kopjoj asken. Kjo duhet me kenë primarët e Gresë, adhe me punu për këtë. Asa, bukur, dhe me thonë, kjo është këshila e non shkurtës. Gjithmonë i kom thonë, Gresa puno edhe ti tjesh originalja. Po, asë si kupje. Shumë fmi kosovar e ka në ruajtur gjuhën Shqipe saksish nga këngëtua. Këtë kur e theme shumë përgjësi, sepse
i njoh personalisht disa fëmi kosovar që sot flasin Shqip, sepse e kanë dëgjuar të kongët e shkurt e fezës cilat i kanë pëlqyer. Qka do ju thoje sot atyre fëmive në basion të rritur? Kjo më bënë me emocion, me thënë drejten, sepse... Por është e vërtet? Të tila mendime që mua më nderojnë, kam një shumë në përmjet të këtyre fëmive që kanë qenë fëmi e tash i kanë fëmit përdore. Unë do doja të këshiloja që letja për cilin edhe fëmive të vetë, që konga Shqipe është ajo që gjithmonë du të kemi në zemër të arrujmë si diçka më të shtrejt. Sepse në përmjet saj që the edhe ti edhe mësohët edhe respektohet gjua jote. Nësa e vërtet. Cila është kënga ardhshme e shkurt e fezës? Edhe kur do të ndëgjojmë? Nuk e di, Adelin, jemi ba... E di që është e pa mundur më përgjigjën këtë po pandemije. Në fakt, pak për tiranizojmë vetën se qka me kënu, qka me ba... Një maltretim ashtu, po ja bojmë vetës pa... Ma unë e përbesoj që s'ja. Pa në i presion, po vetë vetiu. Vjen vetë vetiu. Vetë vetiu vjen, sepse njeri ju duhet përnoj, duhet kryoj. Janë simpatizus të tu që s'tlonë rëhat nga dashunia që kanë për kongën tonë nga respekti dhe ajo të nëzitë përnosh. Unë kam para vetës shumë projekte, të bëj këte, për nuk e di sa e keni një mendim që njerëzit bëjnë planë në Zoti qesh. A, po, shumë e vërtet. Dhe që Zoti shala jemi shnosh. Edhe dash Zoti që ti realizoj gjitha këto plane, kam një, mendoj një kongë bashkë me Gresën. A, po? Po, edhe kemi kështu veç teksin jenë ato e... A, super. Sofistiku, thjesht jo me heke, jo me qitë. Po mendoj edhe një kongë verore, po. Këtë vetë presim verës? Presim, me kismet. Dhe thash, njerëzit bëjmë plane Zoti qesh. Vesh jemi shnosh i shala. Shkurte për e marë guximin, nuk e ka marë deri ta shtjas, kur kom komuniku me ty, me të thonë që një dore kisha prej edhe kisha dhonë, tash me maknu veç një rasht, po për e marë guximin me të lutë, nëse s'kënën te ja bëj diqysh. Jak në i vetë, jak në ka me kënu valoni, a dikush ka me bëhë diqka. Një pa tjetër. O, o, zotë falinë, unë e kom e ta cilë mikrofonin, se e kom për nderë. Me të vërtet jo në fanë, se jotja edhe mbetëm, edhe sahar po të bëj pytje, po s'kushna. Cilën kongë për dënë? Cilën dënë ti? Gjënë zanin e henanës Qyshellen qinë qikon fehe Legërin e ty atëri her Edhe i këne mërdhe Legërin e ty të ri her Edhe i këne mërdhe Oj Kosovo, oj henana ime Donë se jam Zëmra hajime Më len këtu Të kja hamua Vjen me vratë Me dëshir Ati në dërviset e tua Vjen me vratë Me dëshir Ati në dërviset e
Nuk kam fjalë me të falenderu. Faleminderit edhe për juve, ju lum dora gjithë. Çfarë emocioni? Se keni zjarr. Durt ju lutem. Nuk kam fjalë me të falenderu shkurt. Aq e madhe sa që spozohesh me të afrutosh. Është emocion, është është emocioni më i bukur në botë. Do të thënë, edhe nuk e zaventson kur gjë në botë hiç. Që nga viti 89 Kosovën na ime s'ja kom nda deri tash. Edhe pse pas luftës erdhi një mod tjetër. Edhe sikur njerëzit mendonin se tash nuk duhet me iknu Kosovës se hiku, do të thënë, mirë po unë gjithmonë kam menduar që konga për Kosovë nuk është mod. Jo. Ajo du t'jetë gjithmonë. Êshtë brenda ose nuk është, nuk edhe... është shpirtit. Edhe vazhdoj ende me i këndua dhe jam jeshtë zakonisht ndihem mirë kër i këndoj këti vandi. Më del nga shpirtit. Dhe më thonë, diri sa unë të muj me marë mikrofonin e dorë dhe t'i këndoj Kosovës. Ka qenë një propozim, kër më baroj lufta, unë nuk e harroj kur, ta vendosim shkurt e fejzë në flamurë edhe heç nuk ka qenë ide e keqe. Kjo është të tepër. Po, mu po më duke që ra kjo ide vetëm për shkakun që je femë. Të kishe qenë mashkull, po besoj që më të kishte qenë shkurt e fejzë në flamurë. Mu më vjen mirë për vlerësimin dhe sa vjen edhe, si the edhe vetë ti, këngë të mija i marin brezat, kjo është diçka jashtëzakonshme për artistin. Edhe sincerisht po të thamë, po më vjenë mirë, vetëm pse këngët e mija kanë misionin e veçantë, kanë mesazhin, edhe që brezat i marin, unë rri shumë komodë, sepse çdo njeri që e ndigjon këngën time gjithsesi do të lidhet me vendin. Këngët tua janë misione, se cilë janë veti? Do të adunë Kosovën, se ky vend po hek keq thjesht për dashuni. Tash po, tash kemi munges dashnisë. Shkurt, përveç së qenit një këngëtare e cila i ka përcen kufijtë së bukurës e smirës dhe hynë në, personalisht për mu, po edhe për tjertë, në rangun e legendave të gjalla, le të themi, je dhe një nan, jo, është krejt e vërtetës, ose tash e di si është ndjenja të rritësh, me këngën e dikuj, edhe të edukoj komplet një brez, unë jam një nga ata. E tash e kuptoj, qëfar duhet t'i thuash njerit, unë e besoj në ato shkurte që duhet t'ja thuash njerit për balë, sa është gjallë edhe sa është i aftë të kuptoj. Je edhe një nonë për t'u admiru, s'po ku unë mund të flasë, për atë t'i kam pa fëmijë, sa fëmijë ke, edhe bajza për t'ja. Po, unë fëmit, familja është kuptimi i jetës, me thonë drejten, ishala, që thonë, Zotit së len asken pa familje, pa fëmi, gjithë le të përjetojnë, sepse është një përshkrim që vetëm aj që përjeton din me e kalëzu. Unë jam nana e Arbrit, Gresës, Besianës dhe Agnesës. Kam një djale tri vajza. Dhe i dua shumë dhe janë fëmit matë mirë në botë. Gresa është sot këtu me neve, është nderi veçantë, mirë po vendosit jetë para pa kamerave sot. E di që se cili prindë dhe thotë për fëmion e vetë, sepse këtë ndjenje ka, kjo është sinqerisht. Jo, këta e thëmë edhe ne për fëmit. Mirë po, sinqerisht jam shumë krenarë për fëmit e mi dhe o Zoti Shala, Zoti i ruanë. Mi të mi dhe gjithë në rrugë, edhe gjithë ati. Sëpse janë jeta ime. Shkurt, përveç së qenit këngëtare dhe nën e mrekulueshme, kam pas dëgjuar, nuk dija është tash e thema jo, që e ke edhe një profesion tjetër, nëse nuk gabo i kam pas dëgju, diçka është e vërtet, apo jo? Je më duke të arsimtare, apo kështu? Po, kam dhënë mësim, dhe kam punu një 6 vite kështu. Po e gjenë kohën të përkrejt të toj gruqës? Non e 4 fmive të mrekulushëm, gru e hajrushit, këngëtare e mrekulushme edhe arsimtare. Fillimisht, dhe me thënë, kam punu në fshat, edhe
Kjo e kishte edhe një knaqësi tjetër kur I shoh nxënësat e mi, Adelina di çfarë çfarë, më gufon zemra pikëzimit. Sepse janë gjithë kanë arritjen bë doktorin, bë secili me profesionet veçanta dhe shumë për zot. Mushtisht është ajo normal, shkurtë me vri. Për zotën po. Ju keni diçka. Edhe mbahet shumë qefi kur I takoj, kur I shoh edhe tash edhe janë rrit, kanë ndryshu, po ata më ofruan mësuse, unë kam qenë zësit, oh, o, sa mirë, bo të zemra marë. O, që më ndjenje, bukur. Kam punu një kohë, të shkurt, mirë, po ishte knaqësi. Ishte knaqësi me hynë në botën e fëmijëve, një botë e qiltër, ashtu edhe, kam kujtime shumë të bukura. Kam kujtime të bukura. Oh, fantastike. Nuk po guxoj me vazhdu se ku me di çka del, alo, shkurtja është vulkan. Shkurtja e kom sikur një farloj, po bu një farloj tradite në këtë emisionin ton, I kom 5 pyetje të shpejta, që I bëj për muzafirin e për marrë guximin edhe për ty me I bo. Kosova apo Shqipëria? Shqiptaria. Ah, shkurt e feza, të mytë. Bjonde apo zeshkane? Që është pëlqen ma shumë? Zeshkanet ma duken gjithmonë ma natural. Apo? Mali apo deti? Deti afër malit. Shqiptaria. I shkon shumë I mirë. Perfekt ki shkon, valla, po. Fëmijat, më falni, fëmijt vajza apo djali? Ku është shkurtja ma shumë? Ku për krahë ma shumë? Unë thash edhe ma herët fëmijët janë kuptimi jetës o zotë shuqur që I kemi, po vajzat I kam pikë ma të dopë. Apo? Po edhe djemët janë o zotë shuqur që janë, inshallah. Këtu në këtë rast, unë për vajzat kam debulesë në faktë. Debulesë. Djalin e kam pikë të dopë. Po të thamë shumë. Ti ke vresh kur të feza gjithmonë, kur kemi qenë në për turnete gjata, në diasporë në dëndin ato, gjithmonë kur ka qenë kjo në kom një vetën të brojtën, gjdo vajzë, gjdo femër që ka qenë aty, që një moment ka mujtë me një vetën të pasigurët, ku ta di në një rreth pa njoftën, e ka di që mundë të mu drejtu të shkur të feza si kur shpi. Si kur të prindi vetë, dhe kjo është një nga pikët më të forta që të bënë ty kjo që je. Faleminderit Adelina. Ke mujtë më drejtu për gjitha temat. Kënga dashurisë apo kënga patriotike, më falë? Dashuri patriotike? A ka? Ko, po ma mërë menja që ko. Ko. Shkur të falenderoj me fjallë është shumë pak edhe përgjë. Me të vërtetë, sot po e një që fjallori njërzorë është shumë I varfër në për me tregu sa plët e kom zemrën, që të kom pasë për balë vetës. Falemderit shumë. Unë uroj të shohë gjithë do ditë jetës tonë dhe ma mirë se tjetërën. Falemderit shumë. Jo vetëm për ty dhe jo vetëm se të kam një idhull, po shumë na duhet, shumë na duhet njerëzit pozitiv si ti, shumë na duhet me na që për para. Falemderit shumë, për mu ishte knaqësi që ndava këtë moment. Edhe unë të rojnë nga zemra shumë suksese edhe është emision që mua më pëlqen edhe më së ndalë shkur të fejze si pëlqej tjertë notën e mirë shumë faleminderit Shmuqa zemra
Thank you.